më pa thonë dikush ma parë që fali gjak, ajo është konë diqysh e pamundshme, se jem rrit jetim, e jem rrit rrugave, baba mu ka vra, unë e varrue, met, fëmije, që ja u fali rinisë Kosovës, simbolit flamur, të burgosni o kosovar, dhe shka keni ardhë këtu, kom të lumshën. Edhe juve si ju ka angazhuar rinia e Kosovës, që t'i pajtoni këto gjaqe, këto ngatresa, këto sene. Më falni, unë nuk, nuk, momentalisht. Unë më pa thonë dikush ma parë që fali gjak, ajo është konë diqysh e pamundshme, se jem rrit jetim, e jem rrit rrugave, baba mu ka vra, unë e varrue, met, fëmije, ato nuk o konë, kur s'kisha mujt me i bo, po për hir flamurit, simbol, kuqezi, simbolit kosovar, për hir të Adem Demaçit, për hir të burgosni kosovar, tortura o tyne, për hir të gjakin djemve kosovar, kisha pas edhe djalin me ma marrë, me ma pre këta burra, u ja, ja kisha falë edhe djalin, ja fali krejt familjen. Hajde mërë djem, a ditët marrë për Ditën, ditën, profesor, po pak u vonu. Jo, jo, ko... E boni një punë shumë të madhe, një punë heroike. Ky e fali gjakun e babait, rinisë së Kosovës, popullit shqiptar të Kosovës, bashkimit të tij, prosperitetit të tij dhe ju dha grusht edhe një herë të gjithë armiqve që duan të na përçajnë në një mënyrë ose në një tjetër. Ky ja fali gjakun të rinjve kosovarë të cilët kanë derdhur nëpër rrugë të Kosovës për një për, për një shuplak liri, për dy gishta të ngritur demokraci dhe bëri një vepër e cila nuk do të shlyhet në faqet e historisë. Emri i tij do të shënohet me gërma të me gërma të arta në librin që do të shkruhet për pajtimin e gjaqeve në Kosovë. Pra unë këtë punë edhe tej që tash kështu e kum gjithë natën e, e kum propozuar për ju. Pra jeni ardhë ju këtu si shok si ju ka angazhuar rinia e Kosovës. Këtë punë ja u dëshiroj që ja u fali rinisë Kosovës simbolit flamur të burgosni o kosovar Qa ki gjaki që u derdh, edhe për hir të Adem Demaçit. Pa, pa, pa.